Thot se në rabë vend të heroinës ka pat hapa, ekstaza. Po qi, nëse në shet kia ta? Ka rajt pas të ellit e? Ja, det är dålig idé. Jag har brug för dop. Dop, heroini do, heroin. Jag sakam dopa. Polika, ne vikam no. Jag kan äga till ecstasy. Jag tabbar förhandling se vänta dop. Förstår du? Okej. Ja, så ser du. Thot dopi duhet heroin, se ato ekstazat i duken si hapa vitamini. Jag så vet I fuckar mig, vet du? Ja. Po, mille, te bajnë misforståelse. Ja. Te misforståelse. Gjithi dhamë. Pret pak atëra, ta bëjnë I tjerë una që po është mirën vesh me ata, no, tap që vapën. Ringat, te banë la. Se mirë vesh me këtë çdo gjë puna. Vet du? Vet ska du? Luan, han ska li ringt till Holland, han ska ha en status.